Drejtës e... Po qikohet tha dhe Qollaku, zoti Sadiku, problemi që ndonë se këta janë politikanë kundërshtarë, dhe këta e godosin një unë tjetin, po e godosin dhe mon nivele politike, sepse nuk vohet që ka thot Halili, ose Doosa, ose Blerimi, organet e randit, ose debatimit ligjit, ose shërbime tjera punojnë me do krude, me do ligjet vetat. Dhe na nuk mujmë me vendurë drejtësi, na flosim, ka përgjësi politike s'ka, ka përgjësi juridike ose s'ka. Na qëto, është spionim ose është punë në sozat të vëmëtari që ja garantën kushtetuta. Që ka është na mujmë me thonë? Gash, komentin bi koment. Mos u bafsh me t'kaj Stambulli. Se? Se bo t'vjen puna kështu kër e bën start fillim apet gabimin politik. Qyshe ka bo besoj fuqishëm dhe mendoj fuqishëm Zoti Kurti me përgjedhjen e zonës Kusarit. Gabim si ka bërë? Natyrisht që ka bërë gabim, si pas mendimi tim modest, kure ka bërë shefe të grupit se parlamentar. Se ke mendimi shumë modest, do në zemë, në ma? Si shefe të grupit parlamentar, gabim politik, natyrisht, pa na i farë personalizimi me zonën Kusarit se... Jo, po flasim këtu në rafshin politik. Në rafshin politik, mendoj që është dash me pas parasysh, nuk me kujtohet fjala Shqipe, jeopardize. Rrezikim. Rrezikim politik, kur ban dikon të këtil për në shef grupit parlamentar që mund mi dalë pa hiri nesër të i thonë njonit zemë ose zdravo, e ti me mendu që s'ki me pagu hak politik për atë punë, nuk është në regull. Dush me i pas edhe këtë punë parasysh, kur i, du më thonë, i gatë shumë me kem vigilent në këtë pjesë, atër e balafaqosh edhe me këtë pjesë. Se tash na mund cilë e mire dhe asoj, a dash me folja, a konë mandatin, e vetë politik mi muza, a s'ka po krim, o, krim është nregu, është nuk shko, më se minimi zobre, a e binis do të rritë e delë sërbesht folë, s'ka ku gjithë keqen e se ka folë sërbesht. Dobre, nuk ko gjuha në pytje, por është me konë në pytje. Oke, ma ketë se me konë ka bisedu, se krema, kushtin, edhe ma ketë se me konë ka bisedu, është kush pe kritikon tash këto komente që pishomi, qëre këta kjo ka folë, këta janë dora ruse, kjo ka shpionu, kush për dhëtë ata që ka nëmë kam pi bashkë me ta, kam pos projekte biznisore bashkë me ta, kam kole, kam vronë veri bashkë me ta, i kam lënë tona të bonda bashkë me ta, e të tjera, e të tjera, e të tjera me ta. Vishë që si ka do nota i ka do me ta. Nota vishë i ka do me ta. Krejt tu, shka ko ti. A u zhjith problemi, a jemi në finale. Po jo, duhet zhjithet. A duhet zhjithet, pajtu. Ja ka njës, dhe me këtëra të qiqin e përzun. Me politikës po flasune. E pagujt i bjerë, se s'ko nevoj me pagujt. Unë e flasme gju politike, unë e flasme gju politike, për ta jom këtu. I ka dhëm vullinit, qoja që atje diskreditoj e mimozën. Unë flasme ka u gjithë problemi politik i veriut, apo nuk u gjithë? Zoti Gashi, a u gjithë problemi politik i veriut a ju? Ja ka fillu mu zhjithë. E, nëse ja ka fillu, po presu. Ja ka fillu mu zhjithë. Okej, ndodhe, tani, këto 2-13 minuta dhe fundit dhe duat të shfrytëzoj vis-a-vis kësaj situate, por ndodhe që u plasua këj incizim, edhe sigur u harrua ajo dinamika javës kaluar, Rama, kur gati